se ne pomniš, to bo vse ti sad nam stabilizuje logi. Easy, u naš. Gigi, e min je ko nikel, di ori ni pub, nikel, haviri nikel, žepe të borde nikel dhe angry e bubërek, e bubëker, të kilo. Kopa gdje lejt, ja? Hello, hello. Kopa gdje lejt, po še me bo. Se s'keshtim shpe jo kryp, brudesh më stanin. Hajde, hajde. Kapa gdje lejt, pas ka rukë, no? Easy, easy. Like, like, gjem, hajde. Hajde, bube, ker. Hajde, hajde, angry, hajde. Takšim pak Wolfi, sa Wolfi meni kruza, tjo. Hajde, Wolf, hajde, kalzi vejten. Oh, fotja ma një bume. Tu il me bandosha se sko hil. Easy peasy, like, like. Oh. GG, e ka nuk me bu me. Spesim një të bush. E ka rrug atë. Ato bërë, që desh me bërë i vajvë, a jo. Së fukë zë më rëzikut jam, i më mërtal. GG. GG për e bu... Beker. Gjigi për e bu bekirin. Bekera që pas kam një be, e bu beker. Easy peasy. Maestra, di jam like mërë e ose t'im fëtë mërë like e... E i bitë në malë.
Aí, bate normal, ei. Brá. Falei uma tempo, nem soube que chegava. Thanks. Oh, olá, até não. Deixa eu instalar esse stream, meu povo, só. Like, like. Vai dar like. Tiam, a pior do canto mira esta gráfica, a pior mesmo entre o show. Se mãe do que, tá? Não. Oi, não, pode ter rola no Skype. Oh, rola até não, mas... Gráfica, está uma pior canto mira. Dá para mim me endereçou, mas para outros estão um pouco. Então, get low. Deixa eu ver se deu com nenhum, velho. Este jogo se passou da lei match. Puxa um pouco. É isso, eu digo que é o hormônio. Diabo, nós está para a chanepa. Preciso ver se é de pressão, mas estou nem sempre um, se não for desastre. Këto një qimë plumë shë një shpja qëta, përshin edhe karabinirin, po të vë gëllorën, të sebeb që e kam këto në buja, si të kam, o, Lizi, mirë, mirë, Lizi. Rebrut ma aktiv, se kam qëta dhe të shkrejna. Lizi për këtë nubin. Mirë, mirë, Lizi, ty qështë kam qështë. Like, mre, 4 veta se like. More. Ka kena njerës. Së këmë pasur në vesh për vjenë. Për në rrët. Ah, nice, nice. Që më stani? Shaka, të thirë i vetë za vendësër. Djemë, grafikët e për janë të mira a heqë. Kalëzën i drejtë. Tinzi, hello. Qëtë e vërtë të në në ka bëb Tinzi, like. Tinzi, shabu bërë. Prish një bandar, jau. Si, përse përshifën bërë që bërë në spekse se këtë në rrasajtë. Qifën bërë që bërë që bërë në spekse se këse. Si. Bërë në një, bërë. One second today. Travej përse shumë së nërë. Oh my god. Bënë up. Abone, hey, Sam Live. Tschüss. Abone, Sam Live. Live, ja? Bö. Nein, gut, dann hast du nicht vor. Ah, ne. Hen live, hen të sejnë të borë uma. Oke, mos dhja kanë vakë. O, kry. Aj, falë mira. Bye, bye.
Dole. Aj, boba. Alla bëti jam fort ma ka nëshe jasin e stream labs që këshu. Së bëm rajt, që lësën hëk. Qëta i djem që lësën hëk. O bro, ej! O veran, nuk moj blut me lujt se jam live, jam të bo ruma. Së moj me lujt. Ruma? Po. A ma qënë këtë? Bojt veqen... Halo ruve. Veqen këto YouTube edhe shruje bujori pop edhe që të qynë ID-en. Okej, ajde. Ajde. A jam vë, nesh më stani bro gjitha për nahi fiko një anë një matë minuta rrash këmë që më dhe që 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 të vada më ka po shpitru se po më se fërë start hej nuk mëj me lujtë se jam live njerë së mëj me lujtë edhe të vlavi tanë në tenë se në të boru ma në të fëse denë tëngë. Oh, da, boy, schade. Ich hab jetzt am Boden. Okay. Da, ich muss heute ja mal die Mutter von der Kirche. Aber hier, bitte nochmal. Hier. Das ist aber in der Mutter, die ja. In der Kette. Ich kann immer noch die Kirche. Oh, da war schon ein Spiel in den Nuss. Wie will ich mir die Porte ist halt vor, da? Qelë amë, është të minë dhe. Lëmës. Falsos like e më zbë spam. A i bete normal një. Sa kilë sa matë. A di a më di o fri një. Kështë dhe qëtë bujë këtë rumë? Jasini. Kam e një shak për jasini tha lejt tha mas rumë të tha. Bujnë e tha... E qëtë mi tha rumë atë onit, qëtë rumë atë është të javë që na i dijen, së ta bujnë më shumë vejta. A o të qëtë ma a ju? Po më refur, pa po të endu ma i ta njo. Me më bëzutu i dhe në... Kështë të tërnament, më zë bëni reklama, djemë. Hello, Bob, ku je venëm? Në buj. Nil, ako rumë, ako rumë, ako djemë. Bojnë e like e subscribe i bujë moderator. Ti bojnë asë të ma shpajt 130 suba, babo.
Hajde se, jedini që jedin titull s'kam qef me lunë, sëher. Në një titull dyher me lunë, në kam të luso. Nuk du, po pajt ashtin ajt qëtu, më që pokoll full ma shpajt. Po, ka dalë zot njëse, se kena parkut, të prit pret, mës të prit të shpia. Në zërë nuk moj. O, në në që? Ti të jasenja, po, në jam të jasenja. Mës ka nërë pra plan. Jo, buj! Fajl, babo. Ajta, po i në. Po, e jam live në YouTube, jam të boru ma. Smoj. Im bën e like mërë pes. A buj. Fajl. Në të e inspektet. A mund me full të përshamon inspektet në dë njerët. A mund me full të në dhe zëjtëm? Po, mund me full. Me një rëmë. A, jo, së habita. Jo, bo, smoj. Ti, a bërë në dhe, në inspektet e jo. Buj, a për në dërë mëtë. Po, vishim bën e like e sub. Nuk. Ane, në shruin që. Ruve. Pë... Më janë është dhe... E gërë e më zëmë e amë sëmë. Oë në dritë e lajfë. Së për rrje të vëllë në një juve, rrëmë më gjemë në të bërë. Qësë të e një të bërë me? Po e kata lësët një këtë shku. Qësë të e një më lëtë me mu, ajdi bujë në të ratë lojka dhe shkru në të ratë lojka. Bujë! Ashtu që ilmo, po pojt jam po korë, unë ma për mështë jam një mërë. E me zboni të një më pali dhe une kush boni. Mirja ka bonë, se po bënë reklamo. Këto po për të onë s'ko reklamo, vesh kur të amane. A korë unë, për bënë like e subscribe është moderator. Gjëse jeri. Se papore e kene, valla për jem papore e kene. Nëse dhe buja ja ka bua dhe ome. Nice. Së kërshme. Ramez. A ti që më ka mujtë promë një qikë në rëmë? Të nonës. Like më rëzit një, like e... Fal çast. Ai ti bomba të kam. Shkruaj çkem. Dan shkruaj për të qenë. Ba po shumë ka që ty një zoni. Se ba po re kene nësë knej ko kem. Knej jo. A di tim like. Po shumë për zoni më ndërprej me ty orë. Fali. Në në të tim. Se ma shkave që të në shkotë full. Kështë dhe mona kek. Ramez. E në këto një tube merë këto e banë kapje kujtin. Edhe e në të në vishtë e rumë jetë e shkrum. Jo vësë që e kam e qitë në telë të këshyrë. Oj, forte.
Jo të shkryu i të mëtate e të Ani planin njerë Ura mes, pret se shtesht të ma qua ID-en, unë të ma boj invite, pret. Я мушу ты рот начал, а ты рот не куча. Vediamo scopo, vediamo questo torre, questo non è per fare la porta. Un po' scatti, zig. Jam qëtë qëllë rumina qësë të jam, qësë të qëllë jam, pletni Rames, prese të qilë rungë në, prete. Ma e po që a ju që këtë, që a e duke të të pasë të thomë. Vështi minu shtë ashtë një bërë, qështë ashtë. Pranu je. Kusho të shohë, kusho të shohë, shohë bo, kush për da banë, hajtë a këmi kush për da banë. Shohë bo djemë, ciga, shohë bo në hedet. Ervine, shohë bo. Shohë bo djemë. Po të zikë, shohë bom, se bom e? Se bom në në hendë. Se bom se të e këtë moderatorje. Me kas taj bom në MS me të kajsë vërëtë. Më të kajsë vërëtë abona.
James Bond är on hide. Asså, namn har mitt med. On hide. Så bara nu säger att moderatorer, det går också bank då. Jag gick åt moderatorer i tiden, men stod inte den här på sätt 20 steg. Bra vänner den här. Så det är inte så lugn inne. Jag ser dem nu. Hello, Sloan, do you want to go to the body? Hello, hello. This is Sloan. I have the idea, Papa Zorda. Gigi, bez vita, ti avrei potuto campo. Può bene sale, oh. Hello, free gaming. Hello, free gaming. Vediamo, c'è Nicola, c'è Nicola. Sopra fuori il tuo foglio, Mariam. Vogliamo diamo. Non sto inviamo. Bothered watching to lead one more. Papa, pa, che smetto per commento in alluien. Like, mare, io sni, vediamo le like, eh.
se. Jo, jo, prish pa petë. Sepse e nëna e kosh. Jamë kamë një nai kësaj jo. Së ti bar, ta kshyre. A me nisë. Olha, par de coxa, tenta ver se eu vou dar. Caminha na coxa, já vou dar um start. A caminha na coxa, já vou dar um start, o colher nessa. Start, fui a start, start. Fui a start, pô, precisa de chamar. Start. O dia faz ia a ia não co faz ano não co faz isso não co faz ano dia ia não se sei não está bem não co faz não está todo em pouco não Live, me live aja në djardja. Me lihat e haqiu, a më ban mod. Pra më ban mod, dush me ban me 5 sekund të subscribe. Ose, dush me ban hot kill dhe në që në vërë. Kështë ka njërë në qështë. Edhe e ban në subscribe, se përshë që këtë.
Emme të nukë. Hajde bardë, kallë zë vetëm, kallë zë vetëm pak më. Hajde arjetën, hajde arjetoni aty me një QBZ meq. Dhe aty për Balkanushi. Nushi cili po mjeret me bardhin aty. Hajde nësh, hajde nësh. Hajde bardha, ja pruni dropin. Bardha një një fort burst edhe me një QBZ ja ka drijet, babo. Qërë qërë, a, kë i lojti spesat, kë i dek të pozitiv se fun blokën. Qërë? Qërë, përsoj, po shrash, pirët e nësë përsoj. Gigi ja ka pru dropin, nice. Së të po, nuk e të po dropin për mas e ko. Po bët, nuk e kja të vënëb. Që dropi? Iz, iz. O, paritoni atë e kua labinetin për bëllë. Nu, si marjetonin. Marjetonin është me një QBZ atë. Shani dëshmenet online, bro, që të bona moderatura më dëshmenet online. Më së videna pëse ma kejtë, hello Gjekar. Gjekar, shkrujta në Instagram, bro. Ede Instagram. Kus dheki, ako rumë më, ko rumë, ako? Dheki. A dhe lëmë në së më bërë sëpë. Jo, dame i të vesh, mu i më duham bërë moderatorin kërë që bërë sëpë. A mu notification më vja, bërë në sëpë, bërë shë moderatorë automatikeshtë. Është bërë sëpë dhe të cë që e bërë moderatorë. Është bërë sëpë brutë. Qëmë... Da me të subscribe-in, your channel. A vëshë e për djemë për dalka. Për dalka në streamer, po vëhem një në tamë, babo. Filme brutë për subin. That watching a nice name gaming. Hello bro. Oh damate, hajt bro qele një akont, a korom, korom, ko un limet i kena, hajt qele bro një akont edhe qele një akont, kështu edhe ba në sop ta këshurja pëta në gjej me akont atot subscribe-in vesh qele bro pravove ashke ke prov tha, shtaj Staj, shumë i zega për sëmëjtë. Hajë brutë më sprejtafshë. Easy për ta. Halal, të ka gërdit bardhë. Bardhë morë. Man lojka, nice. GG, halal. Nga buva brega. Hajtë parta, për nëjë qëllë rumin. Qëllë nëjë rumin, babo. Easy peasy. Bënë
bana da like. Aquí Instagram. Aquí Instagram, bruto. O sea, estás haciendo el stream, bro. Ya no hay chilero, me pasa a espirte en el 11 espaito. Ya, pero no hay fácil de saludos, Luis. Aquí Instagram, Mohamed. Moderator urbana de gusto, vamos a ir. Olá, tem um. Pô, cheguei, bruto. Escovando. Pô, me trai de hoje. Esse é pouco de dia. Eu digo, nunca faço um show de que éramos e a história boa, né? Sobre. Tá já estamos no stream. Digo, me chegou naquele subscribe e já estamos no stream. Só loica, digo. Só loica, bebê, chat. Exato, me chato, mas já espírito, né? Não sou bom. Exato, loica, o bar. Mas faz um chique, né? Não. Está de vez de start. Colimson, te colim, é? Fá brito. Na regula, não. Solvente. Që me bëhë bujnë këtë rëmë, veç bërë me lujtë, normal. Me lujtë, kalëzajbe. Hajde. Ta këshu me kush përna e fiton lojën këto. Djem që s'ma mëte që ton. Që bote ultras borde. Ultras a i bote. Je ultra. Ultra borde djem që s'ma mëte që ton kur që. Mëse thone vete ti fort. Ultra borde djem që s'ma mëte. Mëse thone vete ti fort. Këtë në beqiri. Halo, bënë like e subscribe. Qëfoqët. Subin stream ose emri edhe bosh moderatore.
Hajde baba të pinë, ma i fiton lojën këto. Mu që kënë në shi. Se që kështë që dije të bëbë këpë se se herë koja në onën se herë i por ishtë rrypë se përnë Allah Zona beçire. Alo, alo. Çiçi dër, nuk e dim ka lezë, jam ka lezë jam. Hajde bar, hajde. U hajde bre, hajde. Opa, dy vetë pas më ndika, hajde në borde aty me një karabinjer, babo. Karavirusi. Jem lunë se për një që ka karavirusi është ka shpëthoj, në? Hello, hello, bëjnë like, subscribe, bëjnë moderatura. Moderatura. Faram në bubë, subhanallah. Ultra borde aty. Vëdet me 0 kila. U që kënu shime një kill aty. Në qëndro të suba, nice. Që të në djemë në dishtë me bo. Nuk kam qef me lonë të vërtë një të titull. Edhe pse për më do këtë një live stream e ku pas bo. Në mësë tipu, se më i men. Shumë e razek, shumë e shkë ultra borë të bobë që të bume. Më gjënë që shëprit, që shëprit. Përgjëm se kara viruse. Opa, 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 kajte të duhe. Në guzë që t'ja krytë. Që t'e pulla krytë, se përvi më t'lipë, që t'e qëta, që t'e krytë, që t'e. Që të bëbë ta nuk. So watching. Shtot, nice. Edhe këtë shë në rëmë. Ti ku në dhejtë. Që ti më rekrytë, ozë një. Hajde në shantë u bomë, bëgëptë. Këmeti, dameti. Ka marë në dropin. Hajde, Matt, hajde.
Mod, bëj like, subscribe bosh moderator. Si ta bën like e so bosh vet moderator. Veç aje ti që e ban. Hello, hello, nimë dhe të watching, nice. Gëllë gjindi, bëne like e subscribe, që fo që tem në stream. E të në bo, vedenke. GG. Jënë të akon bo sop, moderatori e për pale. Nuk e ke bo sop, nuk të ndjek subin, asë ke bo, asë di shkave që të bo një Arian, Eagle, Arian. Hello, hello. Am bërë madë, bërë like e subscribe, bërë shvet moderator. Djam është bërë like e subscribe, bërë një vet moderator, edhe ju shfot që të amë një stream. Veqa e një që e bërë një. Moderatori e një djam, më zbani bëj palidhe. Fshin një këtë komentë. Vesh bej më zbani. Sa në di heq më zban bejti. Më di. Oh, fëke që ka më jitë vë, oh, gjënoj. I bënë, moderator më rije. Më di jam eshtë, nuk e keni akuntin, e keni privat. Më nuk më vjesë ubi, më YouTube-ja ju banë vetë. Kalëzaj për e nësë. O, bobë që ja katëriksin, pasha shpirtin e rëtë. Opa, opa, të po poshë të, ja? O, bujtë një zëtë lojka, e di vrëtë. O, bobë në këmë përparu. Vetë të një atë është duke bërë poshë, që poshë jetë. Izi për vetë të njën, nice. Ta kom që u Franz të mejtë në Instagram brut. Dhe rëgjosh bujarë, kam e në shkrujim një minut. E hangë, shkë qitja njerë kryt. Ako fashen më se oj, bëse që po, po po më se në ko fashen shok. Të më kryra që të nëpë. Ma të shurë njësa gëmë. Far shuti, oh my god. Far të rrëk mi ka bo për keq. Po e tje ma sej ko faqen shok. Тебе вартирку здесь, что? О, бой, кей, бабле, каните, ты осенен, не чем вейдер, я рад, то боб. И шо, лай, о, бой, не ми, ё, не чен. Ю, что, вши, не о, рабе. Чекал, бой, стрим, я план. Чекай, джет.
Easy pro Borden. GG. Easy. Bard shenaj bro rumin qeter. Bana hasë. Re ne fashen shë bro në të mundat. O diam një fashen për bojna për. Një fashen për bojna. Ramë, o ju Bard. Ta shi një gund e një o. Një fashen shë o shë në normal. Një fashen shë o edhe në normal. E bro, se së përbam vesh. Në më zërë nuk eshti me lujt. Dërë me lujt mirë, nuk dërë me lujt. Rrasë se gjumë me të leshkoj. Në ndrësht në. Në në të rështot në. Që pasur të? Po në të shukabe me shapu në. Shurde Bard. Në ndrësht në. Në ndrësht në. Në ndrësht në. Në kur ju njës. Në djena djenë shumë fashën shumë. Pretë, në kur ju. Nëse bëmë Bard start njërë. Alla vidjen më orë, të jasë një qëtu që pëhinë në rëmë, më bubë, dhe që thëtë kanë ishim vejtën. Kukuri Bardë, më orë, alla vidjen të që këtë jasë një koja në në bubë, pëhinë dhe të vejtë atë në rëmë, dhe të vejtë një qëmë vejtë që thë një me pëhinë në rëmë, dhe shtatë lojka. Jo, ishë më stani bubë, start, pëtja start. Fashem, bubë e djemë fashem shokë. Po ka bëne me prish, diem qaj që e prish më së një njëm. Pjo kalëzaj. 130 loj, 130 supa. Easy peasy. But come down main hide. Good young the Juma Lord India. Compare the Juma Mula. Must you name Mula Compira? Boy, Në për sobën, që ka bo. O, dhe ko shkrujti, be dyra, jë thovë që është ban lakë, be gëptë. Ka. O mërë në qovë, be, nuk be i keqë. Qëra ku në... Që shanë boni, po është një lakë, që shanë boni, që e që shkrujti? Po se bob, ku shkruj ti pa poshtë një Allah.
të më nisin mua. E dhe të të dalin. O dhja, majdhe ketë main, ej, po më dhe të më mua, ej. Majdhe ketë main, për mi main. Unë jam në nub. Renet në, renet në shtu vej. Subscribe bosh moderator. Kush e vite lojen? Kush ka çka? Nuk si të mdhej, ta unë çka? A ke çka nuk si të mdhej, ta dhja? Çka më duke të ke nuk si të mdhej, ta shtë zlabaj. Për dhe blak, se qaj lutë si e bobë.
të djema qaj, hajde djema një fashion show. Edhe një fashion. Se përbën qaj. Ate, bën e like e subscribe, bosh më dratur vetë. Bosh bën e like e sub. Ska në vim një bën. Rëbuj, fëllër e nësë. Po... Dhe që këtë fashion, fashion. Po nësë përëm ID-en. Bardë. Lindi. Shumë kjo lindi. Në atë lindë dhe ide. Like, si një bëllë, këtë një like së bëllë e kene. Në bëllë më, o bëllë më bëllë një bëllë më sërë e kene. Të më rëna o të shimë bëllë. Bro, më ina, të bo e një, është në show, bro. Ashtë janë, bro. Bret. U kryu, kryu, së vejtë hanë, pa u bo dhe dvejtë se bëjnë asart. Sukcesë e rëmën të. Inshallah bro të jetë mirë. Qo bo. Gjë hinë më. Së më nëjë më më bëtë. Se preshne. Që kënë në pëshi. O djemë, cëllë i keqë kënë në... O, vikë, mëske, se po të rëshë të keshë. O djemë, a o që kënë u që kënë në pëshi. A keqë kënë në e prishë rumin. A o shkë u që kënë në pëshi që në e prishë rumin a qëjtër. Sa e të bërë? Start, start. Këtë e start e, fashen shë është. Ronaldo. Shkrujem në Instagram, brutu. Ta një furmi. Që e se gëmë personal. Nësë kjo. Start, fitja starti. Shkrujem me të ukry. Easy peasy. O dëni, shumë bon blut. Easy peasy. Së përhenë, fëtja start. Masë këse në hëndë. Easy peasy, easy peasy. Easy, easy. Come, come è tornato lì a Igi? No. Odiamo. Nalli mikrofonat ju al, cekini. Nalli mikrofonat al. Nalli ju mikrofonat. Nalli mikrofonat. Nalli mikrofonat. Thank you.